Gruaja e Azem Hajdarit përzihet përfundimisht nga sistemi drejtësisë. Fatmira Hajdari ka dalë përfundimisht nga sistemi drejtësisë. Kolegji posaçëm i apelimit ka lënë dje në fuqi vendimin Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për shkarkimin e Hajdarit, ish bashkëshortja e Azem Hajdarit. Ndërkohë që përmes një njoftimi bëhet e ditur se zonja nuk do të jetë në pjesë e sistemit të drejtësisë. Trupi gjykues i kolegjit të posaçëm të apelimit i përbër nga Natasha Mula i kryesuese, Ina Rama relatore, Albana Shtylla, Sokol Çoma Antar, shpalli vendimin për çështjen numër 39/2020 që lidhet me ankimin e subjektit të rivlerësimit Fatmira Hajdarit kundër vendimit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Në përfundim të gjykimit në dhomë këshillimi, trupi gjykues, bazuar në nenin 66, për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë në mënyrë unanime vendosi lënien në fuqi të vendimit numër 265 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit që i përket subjektit të rivlerësimit Fatmira Hajdari. Ky vendim është përfundimtar dhe ka efekt menjëhershëm.